Ambasada ruse në Sarajev të mërkurën paralajmëroi se qëndrimi i perëndimit mund të shkaktojë destabilizim në Bosnjë-Hercegovinë. Një ditë pasi përfaqësuesi i lartë në Bosnjë-Hercegovinë, Christian Schmidt, anulloi një ligj separatist etnik serb. Reagimi i Moskës pasqyron tensionet në rajonin e paqëndrueshëm të Ballkanit, i ndarë tradicionalisht midis lindjes dhe perëndimit, dhe kur Rusia kërkon të zgjerojë ndikimin e saj, frika se këto tensione do të përshkallëzoheshin janë rritur që kur Kremlini pushtoi Ukrainën në fund të shkurtit, i dërguari më i lartë ndërkombëtar në Bosnjë, Christian Schmidt, i cili mbështetet nga perëndimi por nuk njihet nga Moska, pezulloi të martën ligjin e diskutueshëm që shihet si përpjekje e autoriteteve të entitetit të Republikës Srpska për të transferuar pronën shtetërore në territorin e tyre. Që nga lufta e viteve 92-95, Bosnja përbëhet nga dy gjysma gjysmë të pavarura, Federata Myslimano-Kroate dhe Republika Srpska e Serbëve, ata ndajnë institucionet qendrore derisa secila ka qeverinë e vet. Sipas ligjit të diskutueshëm i cili do të hynte në fuqi të njëjtën, entiteti serb i Bosnjës do të merrte në pronësi pronën e shtetit. Ambasada ruse në Sarajevo cilësoi lëvizjen e Schmidtit paligjshme dhe bëri thirrje për anullimin e tij nga bordi drejtues i Këshillit për zbatimin e paqes, organ ndërkombëtar që ende mbikëqyr procesin e paqes në Bosnjë-Hercegovinë. E gjithë përgjegjësia për një destabilizim të mundshëm në Bosnjë dhe Hercegovinë do të bjerë mbi përfaqësuesit e komunitetit ndërkombëtar, thuhet në një deklaratë. Përveç Rusisë, anëtarë të bordit janë Franca, Italia, Japonia, Kanadaja, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar, Bashkimi Evropian dhe Organizata e Bashkëpunimit Islamik e përfaqësuar nga Turqia. Rusia nuk e njeh legjitimitetin e Schmidt duke argumentuar se emërimi i tij duhet të ishte miratuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s. Serbët e Bosnjës në 10 orë nisën një proces tërheqje nga ushtria e përbashkët e vendit, nga gjyqësori dhe sistemi i taksave. Ajo ngjalli frikën se vendi mund të shpërbëhej apo edhe të fillonte një konflikt i ri. Marr nga Radio Europa e Lirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.